Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me monton informative. A do të punojë plani i presidentit Trump për reformën e migracionit? Presidenti Trump e përdori fjalimin e tij për gjendjen e vendit për të shtuar dhe shtruar tezat e tij për të gjithë reformën e migracionit. Çështja kryesore në fjalimin e presidentit Trump ishte pika e tij për politikat e emigracionit. Ai përdori të gjitha pushimet e dorëtrokitjeve, ai u përpoq të përdorte rastin për një sigurim më të mirë të kufive dhe për rrugën drejt në shtetësisë të ndërruesve. Nëse ai nuk do kryente një marrëveshje emigracioni, nuk do t'i kushtonte kaq shumë kohë kësaj çështje, pasi i kushton aq shumë edhe në adresimin që bëri në gjendjen e shtetit. Fjalimi i tij përpara të dy dhomave të Kongresit, që u transmetua drejt për drejt nga televizionet, vjen një vit pasi zoti Trump mori detyrën e presidentit rreth një javë pas debateve mbi buxhetin dhe politikën që duhet ndjekur ndaj një grupi emigrantësh që kanë ardhur në Amerikë ilegalisht në moshë të mitur. Debatet shuan në mbylljen për 3 ditë madje të qeverisë më parë. Në fillimin e fjalimit, presidenti tha: "Gjatë vitit të fundit, bota ka parë atë që kemi ditur gjithmonë, se asnjë popull mbi tokë nuk është aq i patrembur, aq i guximshëm apo aq i vendosur sa amerikanët. Nëse ka një mal, ne ngjitemi, nëse ka një kufi, ne e kalojmë atë, nëse ka një sfidë, ne e përballojmë atë, nëse ka mundësi, nuk e lëmë na ik. Pra, le të fillojmë sonte duke pohuar se gjendja e vendit është e fortë, sepse njerëzit janë të fortë." Dekreti i parë i fjalimit të Bashkimit të Unionit apo i fjalimit të para vendit të presidentit Donald Trump kryesisht ndoqë skenarin tipik krijuar nga paraardhësit e tij. Emigracioni ishte çështja e vetme që presidenti Trump shpenzoi më shumë kohë duke diskutuar dhe duke u marrë gati 650 fjalë në fjalimin e tij. Ai u kushtua më shumë kohë për shkrimit triumfues të ekonomisë dhe më shumë kohë se reforma e taksave apo plani i infrastrukturës, madje edhe për mbrojtjen edhe luftimin e terrorizmit. Presidenti Trump foli për planin e tij të reformës e migracionit, duke thënë se ky plan ofron një rrugë për marrjen e shtetësisë për 1.8 milion emigrant palishëm të sjellë në Shtetet e Bashkuara nga prindit e tyre në një moshë të re. Sipas këtij plani, tha presidenti, ata që plotësojnë kërkesat për arsim dhe punë dhe shfaqin karakter të mirë moral do të mund të bëhen shtetas amerikan. Presidenti Trump tha se pjesë e këtij plani është ndërtimi i një muri në kufirin jugor, si dhe dhënia fund e llotarisë së vizave amerikane, një program që ofron kartat e gjelbra pa marrë parasysh aftësitë, meritat apo sigurinë e popullit amerikan. Është koha të fillojmë të lëvizim drejt një sistemi emigrimit bazuar tek merita, një sistem që pranon njerëz të aftë që duan të punojnë, të cilët do kontribuojnë në shoqërinë tonë e që do ta duan të respektojnë vendin tonë, tha presidenti Trump. Ai filloi duke tërhequr emocionet fuqishme, pikërisht me historitë e dhimbshme të 2 grupeve të prindërve latinoamerikan nga Long Island në New York, familje të cilëve u vranë nga emigrant palishëm të bandës MS-13. Ata prindër ishin midis mysafirëve të presidentit në galerinë e Kongresit. Por ai nuk u ndal atje. Ai më pas tha se emigracioni dhe dhuna e përgjithshme e kryer nga disa emigrant palishëm bëri që të dëmtohet më shumë amerikanët e varfër, duke u përpjekur të arrijnë në një zonë elektorale tipike demokratike. Presidenti Trump pastaj lidhi këtë me problemin e drejt për drejt të financimit të sigurisë kombëtare. Ai prezantoi një tjetër latinoamerikan nga ICE, agentin special C.J. Martinez, dhe përshkroi punën e rrezikshme që ka bërë për luftuar MS-13 dhe kriminalët e tjerë të palishëm. Por oferta më e madhe erdhi më pas. Për herë të parë në fjalët e tij në një forum plotësisht publik, presidenti Trump përvijoi ofertën e tij për një shteg drejt në shtetësisë për 1.8 milion ndërrimtarë të cilët u sollën në këtë shtet në mënyrë të palishme nga prindit e tyre. Ai pastaj paraqiti premtimin e tij elektoral për ndërtimin e murit, duke i dhënë fund llotarisë së vizave dhe emigrimit bazuar në lidhjet familjare apo të shkëlqyer zinxhiri i emigrimit. E doni apo e urreni ofertën e presidentit, një gjë është e qartë. Ai përfitoi nga ky rast për të ripohuar dhe një herë më gjerë, në mënyrë të pandërprerë, për të bërë politikën e tij të migracionit të afërt për të dyja palët në Kongres, të majtët dhe të djathët, duke qëndruar gjithmonë vetë në mes.
Nëse ai nuk do të arrit krijojë një marrëveshje mbi emigrimin, pas këtij fjalimi, ai ndoshta nuk do të jetë në gjendje ta zgjidhë problemin e emigracionit fare dhe do zvarritet si problemet e tjera. Dhe nëse sondazhet nuk lëvizin në favor të murit të tij kufitar dhe propozimeve të qytetarëve tani, ai ndoshta s'do mundet kurrë më ta nxjerrë këtë ide dhe ta realizojë atë. Ne nuk do të presim shumë për të parë nëse si do funksionojë kjo. Udhëheqësi i shumicës në Senatin Amerikan, Mitch McConnell, ka premtuar të vendosë çështjen e DACA-s në votim deri më 8 shkurt. Trumpi nuk po bën vetëm një testim të Kongresit me këtë gambit që ai po kryen, por teston edhe kapitalin e vet politik. Pothuajse 3 vjet pasi i bëri emigracionit çështjen e nisjes së fushatës së vet presidenciale, presidenti Trump do t'i kthehet asaj edhe një herë si nga fillimi. Do të shohim nëse pjesa tjetër e Washingtonit është e afërt për ta ndjekur atë së bashku, apo do të qëndrojnë të distancuar dhe diferencuar si tashmë. Në fjalimin e tij mbi gjendjen e vendit që zgjati 1 orë e 20 minuta, presidenti Trump theksoi gjendjen e mirë ekonomike dhe bëri thirrje për përpjekje dypalçe lidhur me emigracionin. Ai tha se së bashku ne mund të ndërtojmë një Amerikë të sigurt, të fortë dhe krenare, që nga zgjedhjet ne kemi krijuar 2.4 milion vende të reja pune, duke përfshirë 200.000 vetëm në prodhim. Pas viteve të stagnacionit në paga, më në fund shohim paga në rritje. Presidenti Trump foli për punësimin, zhvillimin e ekonomisë, reformën e taksave të miratuar kohët e fundit. Ne shkurtuam normën e tatimit mbi biznesin nga 35 në 21%, që kompanitë amerikane mund të konkurrojnë dhe të fitojnë kundër çdo kujt në botë. Vetëm këto ndryshime vlerësohet se do të rrisin të ardhurat mesatare të familjeve në më shumë se $4.000. Bizneset e vogla do të kenë gjithashtu një shkurtim masiv të taksave dhe tani mund të zbresin në 20% të ardhurat të tyre nga biznesi, tha presidenti. Ai u kërkoi ligjvënësve të miratojnë planin e tij prej $triliona për infrastrukturën. Ky plan parashikon riparimin e rrugëve dhe urave si dhe modernizimin e aeroporteve. Ai foli gjithashtu për çështjet e sigurisë kombëtare, si aktiviteti bërthamor dhe programi i raketave të Koreas së Veriut, si dhe nevojën për politika të drejta tregtare pas të rritjes së Shtetet e Bashkuar në administratën Trump nga marrëveshja e partneritetit transpaqësorit TPP dhe nisma për rinegocimin e marrëveshjes për tregtinë e lirë mes vendeve të Amerikës Veriore dhe Meksikën në Kanada, të ashtu quajtur NAFTA. Jam krenar të raportoj se koalicioni për të mposhtur ISIS-in ka çliruar gati 100% të teritorit të mbajtur dikur nga këto vrasës në Irak dhe në Siri, por ende ka shumë punë për të bërë, tha ai. Ne do të vazhdojmë luftën tonë derisa ISIS të mposhtet, tha presidenti Trump. Terroristët nuk janë thjesht kriminal, ata janë luftëtar të palishëm të armikut dhe kur të kapen jashtë shtetit, ata duhet trajtohen si terroristë siç janë. Në të kaluarën, tha presidenti, ne kemi lëshuar pa arsye qindra terroristë të rrezikshëm të cilët kanë kryer përsëri krime në fushën e betejës, duke përfshirë dhe udhëheqjen e ISIS-it al-Baghdadi. Prandaj sot po mbaj një premtim tjetër, sapo nënshkrova një urdhër që udhëzon sekretarin e mbrojtjes, Mattis, të rishikojë politikën tonë të paraburgimit ushtarak për të mbajtur të hapur objektet e paraburgimit në gjirin e Guantanamos. Në muajin e kaluar, tha presidenti Trump, dërmora një hap për të miratuar një zëri nga Senati vetëm pak muaj më parë. Njoha Jeruzalemin si kryeqytetin e Izraelit. Pak më vonë, 10 vende votuan në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara kundër të drejtës sovrane të Amerikës për të bërë këtë njohje. Taksa paguesit amerikanë u dërgojnë me bujari këtyre vendeve miliarda dollar ndihma çdo vit. Kjo është arsyeja pse sonte po i kërkoi Kongresit të miratojë një ligj që dollarët amerikan për ndihmat e huaja të shërbejnë gjithmonë interesave amerikane dhe të shkojnë vetëm miqve të Amerikës. Ndërsa forcojmë miqësitë me mbar botën, ne gjithashtu po rikthejmë qartësinë se cilët janë kundërshtarët tanë, tha presidenti Trump. Viti i parë në detyrë i presidentit është karakterizuar nga sulme të vazhdueshme në Twitter kundër kundërshtarëve të tij politik, ligjvënësve, demokratë dhe ndaj atyre republikan që kanë ngjallur zemërim tek ai nga që nuk kanë qenë të akord me politikat e tij. Sipas shtëpisë së bardhë, edhe në kushtet kur Washingtoni është i përçarë, fjalimi i zotit Trump është optimist, një thirrje për bashkëpunim si ndaj republikanëve, ashtu edhe demokratëve për zgjidhjen e çështjeve të diskutueshme. Megjithatë, 14 demokratë nuk ishin të pranishëm në fjalimin e unionit të presidentit.
Të dashur teleshikues, ne këtu i dham fund me emisione informative, do të takohemi në emisionet të tjera.